kanë dëshirë, po mendojnë se atje janë parajsë, si të shkojnë atje për ata Gjermania, këtu shtetet perëndimet, me njëherë, s'ka po dhe që ka që miliona, po minë hajde mërë një shumë, që ato akrit me onra, që ashtë, që ajo është mendime ma i keqë, është. Kjo realizim janë mikut me shprozë, pa luft, pa kur gjë kështu, të krejt janë qëllimet para po. Po qëfar qeveria, qeveria s'ka faj, qeveria ka mërë që 2 vjetë aksyun me akuzu qeverin. Mendojnë të ata si, që 2 vjetë, a që 22 vjetë kanë vijë dhe kanë pleskit, e ta shpë mendojnë si ka orë albini, me në herë këtu me lukë dukatit me hongërë. Që ato i qëllimi, krejt, s'ka këtu të bëjnë me qeverin kur gjë. Qeveri ma të një s'ka se që kjo që thash, po e s'par rëguva kur ka qenë atë kua. Tjetër si me ndojnë ta për politike, për janët, për pozitat vetët. Musëm vetë la hile, vetë jam jashtë. Isha këthuj, me një herë isha këthuj, për i kam një pat e vogël, ta shumë mentalisht, që shtoj në ka në zonë rrët a bishtin, se gjo ma shumë s'kisha dasht. Si edhe me vdekë, për shumë në vend tem, ma shumë s'kisha dasht, si me orë, me marë kua, më këthuj me një pa me dje me krejtë, në vend temin. Edhe si më është atje parojës, për veni ujo. Po për gjithë në gjonë shpirë të kështë ua. Qëtu këmë kry jetën, 50 vjetë këmë jetu qëtu. Pej luftë e nëmi, po nëmë shko që shëndetësore, se në këmë pasku. Ka me sotë që më zgabojnë së këna, se nuk o parojës që shë mendojnë atate. Se kanë më zgëni, po dikur bëma të vënë. Unë e për veti, kur nisna për marë kome pres me pa dërim, që ta shë mëndej si do të më shkua ne, kom të krej trupi, unë shtif dekën, kur të mëndej si do të më shku në të huj. Këtu gjua jam e sa do, gjë gjo me ko negative dhe anjo të tjetër, ko peshe në vetë. Për më me jetë, me mendi që atë ditë që kom hip në aeroplan, e kom ditë si po shkoj pa të reko një farë shpresë, si po dollëm pak edhe po kthehemi na këtu, krit me shpresa. Që atëm si shkuen, e morëm na po shtetin, edhe e që e venin për para, që shkë na me nduhe, na bërguese, na vroa, krit, me qatë qëllim. Po erdhen këtu të libon dhe të lane, kapën shtetin e vjedhe në plashkitin, njerëzit tani e fitu një farë bindje se këtu s'ka jetesë, vetëm jashtë ka jetesë, se që të krejtë e kanë përnu.